Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotërinj, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërisht me mua Tiron Alilin, pikërisht këtu në kanalin tonë Rrëfime Jete, për të ndarë me ju një letër që është një letër shumë e dhimbshme. Është një letër para vdekjes. Këtë letër e ka shkruar një djalë i cili ka vuajtur nga kanceri, por nënës së tij nuk i ka treguar. Dhe gjatë kohës kur ka qenë duke u kuruar nga kjo sëmundje e keqe që fatkeqësisht po merr shumë jetë, ai ka lënë një shkrim, një shkrim që në fakt nëna ka vendosur që ta ndanë sot për të shprehur edhe dhimbjen e saj. Letrën e ka nisur me e dashura ime nënë. Nëse po e lexon këtë letër, do të thotë se unë nuk jam më pranë teje. Do të thotë se kjo letër ka bërë udhëtimin që unë nuk munda ta bëj deri në fund. Do të thotë se valixhja ime është kthyer në shtëpi, por unë nuk jam kthyer. Më fal, nënë. Më fal që po ta them të vërtetën vetëm tani. Për vite me radhë të kam folur në telefon me zë të qeshur. Të kam thënë se jam mirë. Se puna po ecën. Se lodhem pak, por gjithçka është në rregull. Ti më pyesje gjithmonë, bir, a je mirë? Dhe unë përgjigjesha, po nënë, jam shumë mirë. Por ishte gënjeshtra më e madhe që kam thënë ndonjëherë. Nuk e bëra sepse nuk të doja, por përkundrazi nuk ta tregova sepse të doja më shumë se jetën time. Gjithçka filloi disa vite më parë në Itali. Fillimisht mendova se ishte lodhje. Punoja shumë, net pa gjumë, turne të gjata, trupi më dhimbte, humbje peshe, më merrej fryma. Dhe një ditë shkova për analiza. Ajo ditë ma ndryshoi jetën krejtësisht. Mjeku më uli përballë tij dhe më tha fjalë që askush nuk dëshironte që t'i dëgjojë. Ke kancer. M'u duk sikur u ndal koha. Nuk mendova për veten. Mendova për ty. Mendova për duart e tua të rrudhura nga puna. Mendova për sytë e tu që më kanë pritur në derë sa herë që unë jam kthyer. Mendova për netët kur nuk flije derisa të dëgjoje zërin tim. Dhe atë ditë vendosa që të hesht. Vendosa të luftoj vetëm, të mos ta rëndoj zemrën. Ti kishe kaluar mjaft dhimbje në jetë. Baba iku herët, varfëria na shoqëroi për vite. Ti sakrifikove gjithçka që unë të bëhesha dikush. Nuk mundesha të të shtoja edhe këtë plagë. Prandaj kur më pyesje bir pse je dobësuar, unë qeshja dhe thosha kam bërë dietë. Kur më pyesje pse kollitesh, thosha është grip. Kur më pyesje pse zëri yt duket i lodhur, thosha kam punuar shumë. Por e vërteta ishte se po luftoja çdo ditë me vdekjen time. Shpesh dilja nga spitali dhe ulesha vetëm në një stol. Shikoja njerëzit që po kalonin, familje, fëmijë, nëna që mbanin djemtë për dore. Dhe lotoja. Lotoja sepse më mungoje. Më mungonte shtëpia, më mungonte aroma e bukës që bëje. Më mungonte zëri yt kur më thërrisje nga oborri. Më mungonte gjithçka. Por nuk doja të kthehesha i sëmurë. Doja të kthehesha fitimtar. Doja të të përqafoja dhe të të thosha, nënë, Unë ia dola. Fatkeqësisht nuk ia dola. Kanceri ishte më i fortë. Mjekët provuan gjithçka. Ilaçe, kimioterapi, trajtime, shpresa, lutje. Por dita ditës po e ndjeja se trupi im po dorëzohej. Dhe atëherë vendosa të shkruaj këtë letër, sepse kisha frikë se do të ikja pa të thënë ato që zemra ime i ka mbajtur për vite. Nënë, mos qaj shumë për mua. E di që do të qash. E di që do të më kërkosh në çdo cep të shtëpisë. E di që do të shikosh telefonin duke pritur një telefonatë që nuk do të vijë më. Por të lutem mos e lër veten të shuhet. Jeto. Jeto dhe për mua. Dil në oborr. Ujit lulet. Fol me fqinjët. Shko në varrin tim dhe më trego lajmet e fshatit siç më tregoje gjithmonë. Unë do të dëgjoj. Ndoshta jo me vesh, por me shpirt. Kam një amanet, mos e fajëso veten. Mos thuaj kurrë sikur ta dija, mos thuaj sikur ta kisha marrë pranë. Mos thuaj sikur ta shpëtoja. Askush nuk mund ta ndryshonte fatin tim. As ti, as unë e as mjekët. Kjo sëmundje ishte beteja ime dhe unë e luftova deri në frymën time të fundit. Kam edhe një lutje tjetër. Mos i urre emigrantët që ikin. Mos i gjyko ata që largohen. Sepse pas buzëqeshjeve të tyre shpesh fshihen plagë që askush nuk i sheh. Edhe unë buzëqeshja, por brenda meje kishte frikë, dhimbje, vetmi. Netë kur mendoja se nuk do ta shihja më mëngjesin. Netë kur shtrëngoja fotografinë tënde dhe qaja si fëmijë. Nënë, të kujtohet dita kur u nisa për në Itali. Ti qaje fshehurazi. Unë bëja sikur nuk e vija re. Më dhe një copë bukë në çantë dhe më the kudo që të shkosh, mos harro se kush je. Nuk e harrova kurrë, deri në frymën time të fundit kam qenë djali yt. Ai djali që vraponte zbathur në oborr dhe ai djali që fshihej pas teje kur kishte frikë. Ai djali që të premtonte se një ditë do të të bënte krenare. Nuk e di nëse ia dola, po e di që të kam dashur më shumë se çdo gjë në këtë botë. Kur të hapësh valixhen time do të gjesh pak rroba, disa fotografi dhe këtë letër. Kjo është letër, është zemra ime. Ruaje. Kur të të merr malli për mua, lexoje.